Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mori vendim të hënën për i numrim të 494 vendvotimeve për, si që tha, mos përputhjes të dhëna dhe të kandidatve dhe subjekteve politike. Bashkëndruesi i qendrës për numrimin e votave, Burim Ametaj, nënvizoi paregusi që quan në këtë vendim. Pra grupi i parë ka të bëjë me gabimin në bartjen e votave në formular të përputhjes së dhënave dhe rezultateve dhe janë 35 vendvotime të cilët nuk kanë mundur të kalojnë auditimin. Kategoria 3, që ka numrin më të madh të vendvotimeve për të cilat rekomandohet që të kemi rinumrim për to, është kategoria kur kandidati ka më shumë vota apo të gjithë kandidatet kanë më shumë vota se sa subjekti. Arton Demhasaj nga organizata QO tha për Zërin e Amerikës se rinumrimi dhe ankesat e mundshme të subjekteve politike pritet të zgjasin afatin deri te certifikimi i rezultateve që i hapur krijimi të institucioneve. E gjasë mund të shkohet që pra deri në fund të shkurit mos kemi rezultat final, me gjasë deri tek java e parë marsit pa mos kemi certifikim të rezultateve zgjedhore, e pastaj në rast se ka javën e parë të marsit certifikim të rezultateve zgjedhore, atëherë më njëherë javën e dytë mund të hapet mundësia për me u thirë seanca konstituive kuvendit, me më dha betimit deputetëve edhe me fillu me procedurën e zgjedhjes kryesisë së kuvendit dhe kryetarit dhe nën kryetarëve, e pastaj me vazhdu me agjendën qoftë me president apo edhe me qeveri, varësisht se si kanë me vepru. Si pas rezultateve para prake, Lëvizja vetëvendosje në koalicion me listën e Vjosa Osmanit ka shënuar fitore të thellë në zgjedhjet e 14 shkurtit dhe nuk pritet të përballet me të lashe për formimin e qeverisë së re. Dirisa ne jemi në mes pandemisë dhe kemi rritje numrit raseve me Covid e këto dhe dhe një kusisht jemi paka shumë i vendi vetëm në rajon që akoma nuk kemi fillu me vaksinin popullatës. Çdo vanese mund shkaktohet në konsiderojmë të institucioneve dhe nëzidhe të qeverisë, mund të ketë pasuaja prasit dhe mas sa i përket pandemiz dhe një kusisht sa i përket edhe rinë me këmbës ekonomike, përshkak se e dim që pasuaja të Covidit edhe vitin e kalumë, po edhe këtë vit pëllojnë këgja shëja të randa në ekonominë kosovare. Thirje për krijimin e shpejt të institucioneve të reja bën sot dy nga vendet kryesore evropiane, Gjermania dhe Franca. Nëpërmjet një postimi në Twitter, ambasadori gjerman në Kosovë tha se dy vendet kërkojnë formimin e shpejt të qeverisë dhe zgjedhjen e presidentit, sapo rezultatet të jenë përfundimtare, ndërsa kanë shprehur gatishmërinë për të mbështetur vazhdimin e bisedimeve me Serbinë. Por kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, i cili pritet të jetë edhe kryeminist i arshëm i Kosovës, thotë se përparësia e punës së tij do të jetë përballja me sfidat e brendshme dhe jo bisedimet me Serbinë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.